ndërmerr veprimin e papritur ndaj Beatrixit dhe Donaldit. Aktori Donald Veshaj ka pranuar hapur mbrëmjen e djeshme se ka një pëlqim të madh ndaj këngëtares Beatrix Ramosaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshja janë shfaqur mjaft të afërt me njëri tjetrin ditët e fundit, ndërsa kanë ndarë puthje dhe përqafime, e janë parë në krahët e njëri tjetrit thuajse gjithkohës. Nga kjo është kuptuar se Donaldi e ka lënë pas krave Bora Zemanin, për të cilën kishtë thënë se ende e donte, javët e para në shtëpi, ato madje shkëmbyen puthje kur Bora fut në Big Brother VIP, duke lënë të kuptoje se ishin ribashkuar. Donaldi nuk harroi as për vjetorin e tyre dhe i dërgoi Borës me anë të produksionin varsën e ti, të cilën Bora e ka mbajtur publikisht, por me sa duket, ajo e kish hequr. Jo vetëm kaq, por Bora Zemani ka bërë edhe një reagim të fundit duke fshirë komentin e vjetër që Beatrix i ka bërë asaj. Më kujtuat se sa bukur është të dashurosh, me zemër në dorë, dje i çmenda komshin duke bërtitur. Love you zemër, ky ka qenë komenti i Beatrixit. Ky koment i Trixit në postimin e Borës është fshirë nga Bora ditën e sotme. Arsyen e këtij veprimi mund ta shohim si anxhelozie që Bora mund të ketë ndaj Donaldit.